Kujtuam edhe 125 vjetorin e lindjes Lazgush për atë zonja dhe zotri, ndërkohë që tani është momenti të shohim se çfarë vjen nga bota edhe nga rajoni. Një mori informacionesh edhe zhvillime shumë të rëndësishme duke nisur nga lufta, nga zhvillimet që lidhen me zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara, por edhe ato që vijnë nga rajoni. Kemi shumë zhvillime nga rajoni, konkretisht nga Maqedonia e Veriut. Dhe na ndihmojnë kolegët tanë si përherë, po të lajme ndërkombëtare, kemi Rosalbën, kemi Xhevin shpesh, tani jemi me Xhevair Çardaku, me kolegun ton për të mësuar pra pikërisht çfarë thate krizi, sepse ka patur shumë zhvillime këto kohë të fundit. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Gatë ta nisim. Ku të përqendrohemi? Më mirë them le ta marrim nga rajoni e të zgjerohemi avash avash, të shkojmë deri në Shtetet e Bashkuara. Një kryeminist shqiptar për herë të parë në Maqedoninë e Veriut. Çfarë duhet mendojmë kur lexojmë lajme të tilla si do të merret drejtimi i qeverisë së Republikës së Maqedonisë së Veriut nga një shqiptar? Është një zhvillim tet pozitiv, të paktën sa i përket edhe jetës së përditshme, edhe ambicieve që kanë shqiptarët në Maqedoninë e Veriut. Unë personalisht kam qenë herën e fundit kur janë zhvilluar zgjedhjet në Maqedoninë e Veriut dhe në të gjitha bisedat që jam zhvilluar në atë kohë me profesorë të ndryshëm të partive shqiptare, veçanërisht Bashkimi Demokratik për Integrim, ishin të bindur që Maqedonia e Veriut në këtë mandat do ta kishte kryeministrin e parë shqiptar dhe kështu po ndodh. Erdhi dorëheqja e kryeministrit Dimitar Kovacevski, duke i lënë kështu terrenin e hapur edhe mbështetjen, duke i ofruar mbështetjen Talat Xhaferit, kryetarit të kuvendit të Maqedonisë së Veriut, që të bëhet shqiptari i parë që merr drejtimin e qeverisë në Maqedoninë e Veriut, edhe pse do të ketë një rol teknik në një qeveri teknike, do të jetë në detyrë për 100 ditët, por e rëndësishme është që edhe kjo tabu të thyet, ashtu siç u thye me kryetarin e kuvendit, por edhe me një sër ministrash të tjerë, pra është bërë një normalitet që një shqiptar të mbajë një post të rëndësishëm në Maqedoninë e Veriut dhe kështu po ndodh edhe në rastin e Talat Xhaferit, ku është diçka një zhvillim tepër historik të paktën për shqiptarët. Mund të themi që nëse do të ishte edhe Dritan Abazovic në detyrë, do të kishim katër kryeministra shqiptar në rajon. Pra, në ishte jashtëzakonshme. Po na shpjegu vetëm pak diçka se mua për shembull personalisht kur lexoj që dorhiqet qeveria, ngjan një fjali shumë utopike, shumë e çuditshme, pra një qeveri që dorhiqet duke u referuar edhe zhvillimeve politike të vendit ton, pra diçka që ndoshta nuk do ta dëgjojmë ndonjëherë. Abstrakte duhet për ne. Duhet shumë e çuditshme. Kështu që si erdhi kjo dorëheqje, Xhev? Faktikisht në Maqedoninë e Veriut është bërë një ndryshim në ligjet e vendit dhe çdo qeveri në 100 ditët e fundit të saj do të jap dorëheqjen të t'i lejojë dhe t'i hap rrugën krijimit të një qeverie teknike për organizimin e zgjedhjeve parlamentare që e bën procesin edhe më të besueshëm duke minimizuar ato ndërhyrjet brenda partiake apo të partisë në pushtet në procesin zgjedhor në strukturat e qeverisëse, duke bërë që edhe ata që janë pjesë administratës të votojnë për partinë në pushtet, siç kanë qenë akuzat e vazhdueshme në Maqedoninë e Veriut, por edhe ligj të tillë për të ndryshuar kushtetutën edhe që qeveria pastaj të hap rrugë, të hap rrugë të tjerëve. Ka qenë pikërisht për të mos kontestuar rezultatin e zgjedhjeve, pasi problematika më e madhe e Maqedonisë së Veriut ka qenë pikërisht detyrimi i administratës për të votuar atë parti që është në pushtet. Dhe me këtë metodë është gjetur një farë zgjedhje dhe në raportet që dalin më njëherë si paraprake, por edhe përfundimtare të zgjedhjeve, kjo pikë është eliminuar, pra pavarësisht se ka disa tentativa për presione, por të gjitha këto tentativa duket sikur kanë ardhur gjithmonë duke ushuar me kalimin e kohës. Por qëndrojmë në